doja që të bënim dhe një ushtrim të vogël bashkë në fund, duke u kthyer pas në kohë, në kohën kur edhe ju keni shërbyer në KQZ. Thjesht për kuptimin e cila korave politike po flas. Dhe doja të merrja për bazë Fierin. Dhe mbaj mend që në Fier është luftuar gjithmonë, mbaj mend të ndjerin Sokol Oldashi që udhëhiqte PD-n në Fier në terma në fushata caktuara. Sot deri tani të numëruara diferenca midis PS-s dhe PD-s është mbi 27.000 vota. Janë 4 mandate të humbura. Vetëm 4 mandate, po. Domethënë edhe mandati i 5 i listës së mbyllur, zoti Sharkan, është në rrezik. Është një humbje e tipit Waterloo për Partinë Demokratike në Fier kjo. Për mendimin tim. Dhe është një gjë e ngjashme në Elbasan gjithashtu. Edhe në Elbasan rrezikohet mandati i 5. Po ashtu, pra do t'i duhet patjetër për mua pasaj, nëse do të jemi këtu se jemi në gjysmë, gati të patjetër, gjithmonë duke të administruar, nëse do të jemi në të tilla rezultate, patjetër se domosdoshme urgjentisht që Partia Demokratike të reflektojë. Pse? Dhe jo të kërkoj çfarë na bën të tjerë, dhe ta kërkoj të tjerë, ta kërkoj brenda vetë të saj, sepse është shumë e vështirë për ta gjetur tjetra e punë. Shiko, kush priste që të ndodhte ndryshe, shumë ndryshe sa kaq, apo jo? Për mua nuk ishte real, në kuptimin që nuk vlerësonte atë efekt shumë negativ që dhe praktikisht ja solli gjithë ajo çka i ndodhi kësaj force politike deri përpara këtyre zgjedhjeve. Pritej që të ndodhte një gjë e tillë, do duhet që të ndodhte diçka shumë e fuqishme, shumë e madhe, një lëvizje shumë e madhe, të cilën nuk arrin dot ta bënin, sepse në një pjesë të mirë të rasteve u shohën sigurisht në situata normale. Dhe përpasoj nuk arrin dot që të bëheshin të gjithë bashkë. Ti ka mundësi që demokratët të garojnë në 3 subjekte politike, në të njëjtën kohë, në 3 ose 4 subjekte politike. Në një kohë kur ishte domosdoshme që çdo votë të hidhej në presin e votuesit. Patjetër. Dhe mendoj kjo ka 2 anë madje, njëra që i jep më shumë alternativa votuesit duke firuar vota, dhe e dyta duke mos bashkuar forcat në organizim, po themi në skuadrat elektorale, në gjithë këto ekipet. Sepse dhe gjitha kjo për mua ka ardhur sepse në pjesën më të madhe të gjës ka ndikuar sjellja ndaj interesit personal, në kuptim dhe përgjithshëm fjalës personal, të individit ose të subjektit, se sa të interesit që i bënte të përbashkët të gjithë. Që të gjithë, po i keni ndjekur, kush e ka ndjekur fushatën, ose gjithë periudhën para zgjedhore,